Drejtori i përgjithshëm i policisë Ard Veliu ka urdhëruar fillimin e hetimeve për efektivët që publikuan fotografinë e ish-policit Santiago Malko një ditë pas vrasjes së tij më 27 gusht në Tiranë. Burime për televizionin Ora thanë se 50 efektiv policie po verifikohen në këtë proces për akuzën e nxjerrjes së të dhënave që përbëjnë sekret hetimor. Çështja është marrë në dorë nga Drejtoria e Standardeve Profesionale në Policinë e Shtetit, e cila në fund të këtij procesi do t'i drejtohet prokurorisë me kallëzim penal për punonjësit përgjegjës. Hetimi ka nisur pas konstatimit se fotografia e viktimës që u publikua në media është e njëjta me atë që ndodhet në sistemin TIMS. Sipas ligjit, asnjë punonjës i rendit nuk mund të nxjerrë apo të transferojë të dhëna nga sistemi TIMS nëse nuk është i ngarkuar drejt për drejt me hetimin e çështjes. Ky sistem regjistron veprimet që kanë kryer të gjithë efektivët e policisë në momentin kur kërkojnë dhe përpunojnë të dhënat. Nga ana tjetër, burimet bëjnë me dije se përveç fotos, në punësit që kanë akses në sistem, kanë nxjerrë të dhëna sensitive lidhur me viktimën e atentatit që ndodhi në Tiranë mbrëmjen e 27 gushtit. Për këtë arsye, në verifikim janë të gjithë efektivët që kanë kërkuar të dhëna në sistem me emrin dhe foton e 26 vjeçarit të vrarë. Ish-polici Santiago Malko u qëllua me breshëri plumbash në rrugën Gjanfize Keko, teksa po dilte nga një lavazh me makinën e tij, të tipit BMW X5. Hetimet për këtë çështje janë përqendruar në pisën e akmarrjes ose të konflikteve për shkak të aktivitetit të viktimës në menaxhimin e lokaleve të lotove sportive.